Atëherë të dashur, kam sot përmes lidhjes online, lidhje direkte, piktorin Ram Dardania, me cilin do bisedojmë për ekspozitat e tij të radhës të shumta dhe si gjithmonë shumë kualitative. Përshëndetje Ram, shumë kënaqësi që të kem sot në emision. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Atëherë dua të bisedojmë fillimisht mbi ekspozitën dhe po ashtu ftesën në lidhje me Karusel de Louvre, domethënë ekspozita që do na mbahet në muajin prill, nëse nuk gaboj, dhe është organizuar nga shoqata zviceriane artistike. Po, në prill është një ngjarje e veçantë për mua, është me shoqatën e artit këtu në Zvicër, e organizuar nga një shqiptare që jeton këtu, është Valeria Krasniqi, të cilën e përshëndes dhe falenderoj për ftesën që ma ka bë. Është një ngjarje veçantë sepse atje do të prezantoj dy veprat e mia që lidhen direkt me vendin ton. I dedikon një vajzës që jeton në Kosovë, që kryesisht është i përkrah bletët, mirët me bletët, me natyrën, është Rozi nga Kosova. Dhe jam frymëzuar prej punës që e bën, prej dashurisë që ka me natyrën, jam frymëzuar për mi bë dy vepra për Muzeun Louvre, që do të mbahet në Paris me shoqatën artistike këtu në Zvicër. Pse pikërisht ky frymëzim, domethënë këto piktura, pse i zgjodhe pikërisht këto piktura që të prezantosh atje? Po faktikisht kam pas edhe më herët një ekspozitë dhe e kom bë temën me bletën, edhe kësaj radhe do të shkoj në Paris me këtë temë për arsye se kam ma letë ta prezantoj vendin tem, edhe përmes kësaj teme të bletëve do ta prezantoj Kosovën. Edhe Shqipërinë, në përgjithësi trojë shqiptare. Është kjo, ka qenë, le të themi, një kërkesë që të prezantohet vendi, apo është thjesht dëshira jote? Jo, kjo është ka ardhur pej dëshira. Qëllimi im është kanë që këtë temë ta paraqes në Paris, edhe përkushtona pak më shumë me bletët, edhe të frymëzohena me idenë që ka Rozi, edhe kjo më shumë është një mënyrë për me paraqit vendin tem që kem dashurinë për natyrën, dashurinë për bimët, për bletën, e tjerë. Domethënë, se thua që ke pasur edhe më herët të tilla piktura, domethënë nuk vijnë pikturat enkas për këtë ekspozitë, gjithsesi ishe më të përshtatshme që ti përdoresh tani. Ka qenë një koleksion i tërë paraprakisht, apo ko pas koha të tilla piktura si rrjedhoje dashurisë dhe, le të themi, prezantimit të vendit? Ka qenë një festival i artit që ka marrë pjesë para disa muaj, para 3 muajve, edhe kam paraqit një pikturë me mjaltën e bletës, edhe kështu që e ka pa ajo familja edhe Rozja, e vajza e re, ka pasit tani është inkuadruar në këtë temën, më ka shkruar privat edhe kom thona pse jo mos ta vazhdoj edhe në Paris njëjtën temë. Në çfarë drite shohim Rozin, apo në çfarë stili në këto pikturat? Pak a shumë nëse do ishinin piktura, çfarë do mund të dallonin? Po kryesisht unë punoj me emocionet, me ftyrat e paraqes botën, e luftoj të keqen duke mbrojtur të mirën, gjanat që i shoh, gjanat që na rrethojnë, sepse jeta sot është me kaos, me gjitha, po jo vetëm problemet që i shoh, po ka edhe ftyra të gëzuara gjatë ditës që i shoh në rrugë, për shembull me ndonjë kafe apo dikon, edhe mandej paraqes, e bëj një kritik, gjithmonë duke, siç thash më herët, duke mbrojtur të mirën dhe duke luftuar të keqen. Mirë, po kësaj radhe me bletën është pak stilit, i kam ikë stilit tim, për arsye se duhet të fokusohem këtë temë që e kam paraqit me bletën, me bletët në kryesor. Rozit besoj është bërë shumë qefi, apo jo, duhet të di pak ndoshta mbi përshtypjet e saj edhe emocionet e saj kur e ka parë, le të themi, veten ose punën e saj si inspirim për një piktor. Sigurisht ajo ka sa kumujt me vret, se nuk kemi taku, vetëm përmes internetit me Rozin edhe me prindërit e saj, dhe janë shumë të lumtur, shumë të kënaqur se do të marrin pjesë në Paris në ekspozitë
kur do të mbahet, do të jetë familja e tyre komplet, edhe mu do të mbahet shumë qefi që ta ndojmë këtë ngjarje së bashku. Është emocion shumë i mirë për mua personalisht, po besoj edhe për Rozin e për familjen e Rozit. Shumë këndshëm, domethënë do i kemi të pranishëm atje. Rozi besoj në këtë rast është një bletare e re, apo ja mund ta quajmë kështu? Po është dikun në 12 vjeç, sa më i me ditë, 12 vjeç më shumë e re, mirë po zemrën e ka plot mjalt, edhe fat që kemi kësi rini, kësi vajza të reja, që janë plot dashuri për natyrën, sepse pa bletën edhe nuk mund të jetojmë. Kjo mendoj që natyra është gjithçka për ne, është shëndeti jonë edhe do të kemi sa më shumë rozi, sa më shumë bleta që të jemi me shëndet më të mirë. Shumë e vërtet. Do të jetë rozi ndoshta apo thjesht natyra e trojeve shqiptare ose diçka në lidhje me këto inspirim apo motivim për ndonjë koleksion tutje, pikturash apo ekspozitash? Edhe njëherë më fal, pyetjen nuk e kuptova, se ka pak zhurmë. Po pa problem. Them do të jetë rozi ose le të themi dashuria për natyrën apo për bukurinë e trojeve shqiptare, do të jetë ndoshta motivim apo inspirim për një ekspozitë ose të paktën koleksion pikturash tutje? Po besoj që po, mirë po rozin e një pikturë timen faktikisht do ta posedoj, mandej të shohim bashkë pse jo edhe ta bëjmë një ekspozitë përbashkë në Prishtinë ose në dikun në Tiranë apo në Shkup. Planet, më thonë, plane shumë të këndshme edhe plane që besoj do mirë pritën, shumë mirë nga gjithë. Dua di pak edhe sepse është ekspozit internacionale apo ndërkombëtare. Do të kemi shqiptar të tjerë apo piktor të tjerë të pranishëm apo në përgjithësi, domethënë, do kemi edhe të huaj. Faktikisht saj radhe do të jetë edhe një artist, më duket, do të jetë edhe një artist shqiptar. Mirë, po për momentin nuk kam më shumë njohuri, do të ta pyesim direkt organizatorën e ekspozitës. Gjithsesi, ekspozita do të jetë hapur nga 10 prill deri me 12 nëse nuk gaboj, dhe mund të shohim të gjitha kushdo që është atje, apo do të ketë kënaqësinë të vi dhe të shijojë pikturat, do të jenë pikturat e shfaqura të gjitha, le të themi këto 2-3 ditë. Po, do të jetë 3 ditë ekspozita, mirë po krahas kësaj është edhe Art Paris në të njëjtën kohë që është një festival shumë i madh i artit, është Salloni i Artit në Paris. Edhe në njëjtën kohë është jave e artit, domethënë jave e pikturës, skulpturës, përgjithësi artit kontemporan. Edhe na jemi shumë të lumtur, po mendoj jo vetëm unë, po edhe artisti tjetër shqiptar apo një apo dy nuk di sigurt ende çfarë. Jemi të lumtur që po mundet për na ofrohet mundësia për me ekspozuar në Paris me shoqatën artistike zvicrës. Këtë dhe doja të pyesja, për ty, si artist vizuel, si piktor, çfarë do thotë për karrierën tënde, le të themi, kjo pjesëmarrje edhe thjesht ndoshta mundësia për t'i shfaqur pikturat atje, apo edhe vetë ftesa nga shoqata zvicrane artistike? Unë tani maj kam mbi 40 ekspozita ndërkombëtare dhe çdo ekspozitë ka çfarë namin e vetë, peshën e vetë, mirë, po kësaj radhe sigurisht që është një kënaqësi se është organizuar prej shqiptarëve, domethënë prej kuratorës shqiptare që është Valeriana, edhe është një farë veçantie për mua, është ma e veçantë, edhe do të jemi bashkë atje. Është një çdo projekt është një festë, çdo projekt është një jetë në vete, mendoj. Ashtu. Edhe ma e dhim shpjak kur përfundon projekti, do të mandaj më ule me punu për projektin tjetër. Është veçanti, sidomos muzeu Louvre është emër botëror dhe jo gjatë ditës ka ku ta diun sa mira vizitorë që vizitojnë. Kjo është një diçka shumë me rëndësi për mua. Megjithse Karusel de Louvre nuk është i vetmi, le të themi, apo e vetmja ekspozitë që do e kemi nga ti, do të jesh i pranishëm edhe tek Bienala e Artit Divon, apo jo? Po, faktikisht momentalisht është e hapur një ekspozitë në Gjenevë këtu në galerinë Hoa, është
i ka dikon 3 javë që ka fillu, do t'jetë edhe 2 javë në vazhdim. Mandej do t'jem në muajin mars, 26 mars, do t'jetë Bienalja e Artit në Divën të Francës. Edicioni i 24, aty do të marrë pjesë, do të paraqes Kosovën. Se mundësia kur më jepet me paraqit vendin tem është e nuk e hezitoj këta e bëjmë një herë, po nga njerë nuk ka mundësi për shkak se kur financojnë Zvicrant aty është pak ma ndryshe, mirë po kësaj here jemi si artista të pavarur edhe do ta paraqes Kosovën në këtë bienale. Po. Kjo është do të diçka shumë me veçantë dhe me krenari të madhe, po qëndroj këto ditë para ekspozitës, para kësaj ngjarje. Nuk themi koto që ambasadorët më të mirë janë artistat, apo jo? Po menoj që arti është e që i qelë rrugët. Ai ka arti, sportin, përgjithësi në këto momente kemi shumë artistat të famshëm ndërkombëtarë dhe edhe sportistat të cilët po na i zbritin fytyrën. Menaj që do të me vazhdo kështu, kush çka mund të me bë për vendin tonë, nuk është turpshme edhe është obligim. S'paki një guri me gjuhë dikon, është obligim për vendin tonë me bë diçka as sa mundemi. Jo vetëm lamin e artit, apo të sportit, apo politikës, apo në çdo punë që jemi do të me bë diçka. E kemi mision. Çfarë do shohim nga ti në Bienalin e Artit në Divon nga 26 deri më 29 mars? Aty do t'jem temat, tema është kryesisht me pikturat e mia të stilit të fytyrave, të emocionave, është një farë lloj loje, se unë jam artist i teatrit, dhe këtu kur kam marrë në Gjenevë më instaluar, kam bë pikturën, edhe mundona me bë një lidhje përmes lojës të teatrit që kemi pas, se kam bë teatr me pantomim, mimike dhe gestikulacion, kështu që e lidhi atë farë pjesën e teatrit me edhe të pikturës. Do më thonë, ne bëjnë një martesë mes kësaj dy punëve edhe krijoj imazhet cilat kanë një ndjesi edhe spektatorët, njerëz që janë përballë, flasin me pikturën. Është një farë lloj, me thonë, jo vetëm si ekspozit për me pa një pikturë, por edhe është një farë lloj spektakli, që edhe unë atë gjatë ekspozitës zakonisht me pranim tem jam e luaj atë farë lojën si një artist i teatrit, her pas here kështu. Duket që do të jetë patjetër diçka shumë interesante. Po menoj që po, mbetet me pa njerëz që pranojnë, që shohin. Sa piktura do kemi në Bienale gjithsej? Aty do t'jenë dikun 25 artistë, sepse ka qenë një konkurrencë shumë e madhe, mbi 300 artistë kanë konkuru, e kanë prezentu, e kanë paraqit punën e vetë dhe janë pranu 25, në mes 25-ve jam edhe unë i vetë me shqiptar aty. Do t'jenë dikun, pavarët se unë pikturat kryesisht i kam masive të mëdha, dikun 6 i vendosi aty, se nuk ka vend edhe ma tepër. Po, dikush tjetër ka nashta me 30 më të vogla, unë do t'i kem menoj që 5-6. Do shohim kryesisht, le themi, portrete që shfaqen emocione apo janë të prezantuara në forma të tjera? Po ka portrete individuale edhe kolektive. Problemet që i hasëm, sepse ka piktur që e paraqes luftën në Kosovë, ka piktur që e paraqes izolimin që kemi pas si njerëz në mënyrë individuale edhe në mënyrë kolektive, para luftës po flas që kanë qenë njerëz të izoluar në vendin tonë. Mandej ka piktura që ka imazhet direkt flasin për vetveten e pikturës, do më thonë është një personazh që flet, për shembull, janë personazhet që flasin për problemet mes dy pikturave, lidhur. Zakonisht është kjo si lojë që tash e personazheve që paraqesin
në piktura. Është punë interesante, apo jo, sepse i ke këto ekspozita, le themi ka qafër njëra tjetrës, që të dyjat para shumë tregojnë historinë dhe krenarinë mbi Kosovën, por gjithsesi të dyja në forma dhe në dritë, le themi të ndryshme, secila në atë stilin e vet. Po, dy mendoj kjo në Gjenevë që është edhe në Divon në Bienale janë pak më të ngjashme, kurse ajo e Parisit pak është më e veçantë. Prej nga natyra, se lidhet direkt me natyrën. Plus asaj edhe pranvera po vjen aty flet më shumë për natyrën, për bletën, për pranverën, për Çfarë na pret tutja? Besoj viti, sepse sapo ka filluar tashmë me plot e plot punë, siç duket me plot e plot për projekte, por besoj që do ketë akoma punë tutje gjatë gjithë vitit. Unë jam bashkëpunoj me një fondacion i të Izraelit edhe të Zvicrës këtu me Selin Zvicër. Punojmë bashkë edhe po pritet për me shku në Selanik, Greqisë, në Universitetin e Selanikit, të artit. Edhe atje do të ekspozojmë me disa studentat të universitetit. Mandej do ta kemë një ekspozit me një qytet Montreux këtu në Zvicër, Moshek Galeri. Edhe ka mesi i vitit ose aty pari pritet të shkoj në New York për një ekspozit personal. Edhe jemi në bisedime për Dubai. Me një biznesmen shqiptar që jeton atje punon. Para shumë çfarë karakter, kuptoj që janë ekspozita personale, po gjithsesi çfarë tema ose karakteri do të kenë, apo mendoj aq detaje sa mund të na zbulosh deri tani. Po, e thash edhe më herët, derisa e kam kriju atë farë, stilin tim, vulën time, ka qenë pak e vështirë, kam pas shumë temat, tash edhe nëse du, nuk mendoj se do t'i iki kësaj temë për momentin sa jem, gjithmonë do të punoj me imazhet, me ftyrat, me emocionet, me lojen, me problemet që shoh, me gëzimet, hidhrimet, gjitha këto i paraqes në pikturat e mia, edhe temat, edhe titujt do të jenë përafërsisht afër fytyrave, afër emocioneve. Këto do të jem i përqendruar më shumë. Unë ngelet të uroj vetëm sukses të tutje, edhe të falenderoj shumë që gjete kohë dhe mundësi të jesh me ne, vërtet shumë kënaqësi që të kisha, dhe uroj që takohemi sërish për të tjera biseda dhe suksese që do i kesh gjatë vitit. Edhe unë ju falenderoj shumë, dhe ju përshëndes për këtu gjithë shqiptarët. Faleminderit shumë dhe njerë.